Redi Popescu, administratori Grand Optica. Mia Ann Santa Pilar, presidente Miss Globe Canada. Eduard Nocaj, deputeti Lezhës. Bora Zemani, përfaqësuese Digital. Sara Karaj, Miss Shqipëria 2015. Aleksander Gujteres Dias, drejtor për Europën i markës Bom Endersia. Ann Collins, Miss Globe 2015. Gjiljeta Gjilaga, showgirl. Lumir Osja, si përmarës në sektorin e fasoneris. Albano Dosti, përfaqësuesi Elizabeth. Elona Bano, përfaqësuesi Universitetit Marin Barleti. Atëherë, kuptohet, një